tun hat. Also Thamche ihren Fall hast mit Mudmudaya Kyo Semuntaro und Sajera at këthejmë kapitlin tjetëran nuk është një gjë e madhe. Kështu që nëse s'do jemi shok, pak të në tim, mështë jemi armiq. Jeta vazhdon. Nuk kam frikë dhe nuk fal nga frika, po fal se jam burr. Edhe burrat falin, këtë e dinë gjithë. Mbi gjitha e në që shqiptar. Edhe... Do të bëjmë pak më shumë për një tjetrin. Anyways... Sa i përket gjërave tjera, ja lem kohës. Si shtash, nëse s'bëmi shok, në i herët një field, pak të nësi në armiq. Peace.